Në munges të një ure, banorët e fshatit Papër Sollak, të njësis administrative Papër në bashkinë e Elbasanit, kalojnë për mes përrojt për të shkuar në pun apo në shkollë. Për Report TV, fëmijët thonë se kanë shumë frikë kur kalojnë në përrua, sidomos kur ka prurje nga reshjet. Ata i kanë lënë më një anë interesat e moshës së tyre, duke u ndjer fajtor që kanë lënë prindrit pa punë. Çdo herë zbahemi ose vijnë prindrit na kalojnë çdo ditë. Shumë vështirë. Se mund të edhe na marrë ujë. Kur vin shi çdo ditë i bëhet më i madh dhe ke frikë kalosh, nga që mund mbytesh. Babi na vjen çdo ditë për të në marrë dhe ngalë pa punë, punë të veta. Dua që të ndërtoni një urë që të kalojnë me përruan dhe dua që të shtrohet rruga me asfalt. Ne kemi shumë larkë shkollën, prandaj që ata duan të pak të një gjysë ore për të ardhur këtu. Kur ka shumë ujë nuk shkojmë dhe në shkollë. Ka raste që rrim shumë në shtëpi dhe për fat të keq ne humbasim dhe mësimin. E njëjta situatë përsëritet edhe pas mësimit, kur heqin këpucë e çorape që të kalojnë në anën tjetër. Është momenti që fëmijët kanë dalë nga shkolla dhe po ju drejtohen banesave të tyre. Siç duket nga pamjet, shumë fëmijë të këtij fshati janë duke kaluar për rrojin i cili ju rrezikon jetën çdo ditë. Përveç anës shëndetësore dhe frikës për jetën, pasojat për 40 familjet që detyrohen të kalojnë çdo ditë në mes të ujit janë edhe ekonomike. Vim çdo ditë mes tu kalojnë fëmijët i çojmë shkollë, presim tani 2:12, të marrim fëmijët i çojmë shtëpi. Me fjalë nuk bëjmë asnjë punë tjetër. Jam vetë shtatën korris, i edhe paka shumë kur është ku e keqe, jam nuk kam nuk punoj fare. Rri shërbim fëmijëve, i kaloj mjes, kthej rri në orë 12:30 që qon prap, i kaloj prap. E lash të makinën më radh dje nuk kalote fare. Sa pa çe shtëpi. Keni bërë kërkesa? Disa herë, më mirë herë. Edhe deri tash ia si gjën. E kur u rastis që të sumuret ndonjë familjar, zgjidhjen e shohin te kafshët. Zot larg qofsh. Kur kanë dhënë me traktore kalojmë këtu. Gjithçka u nevojitet është një urë, ndërtimi i së cilës për kryetarin e njësisë Papër është thjesht çështje kohe. Realisht është bërë një projekt nga zyra e projektimit të bashkisë. Jemi në fazën e buxhetimit, e fazën e investimit, por 6 muajsh i dytë ne presim të financohet. Deri atëherë banorët e kësaj zone do të detyrohen të kalojnë në përujë, në shije të ftohtë, me ndihmën e kafshëve ose duke i mbajtur fëmijët në shtëpinë.